Drejtoria e bujqësisë ka hapur thirrje publike për subvencionim të fermerëve me folje të zezë dhe sistemin e ujitjes pik-pik. Drejtori i kësaj drejtorie Burim Bajrami ka bërë të ditur se janë në fazën e pranimit të kërkesave të fermerëve e më pas në bazë të tyre do caktohet edhe buxheti se sa do të ndahet. Gjatë vizitave në teren që kemi bërë na si drejtori dhe si staf i drejtorisë sonë, kemi port nevojshme që të morë mendimin e fermerve të komunës sonë, gjithësisht pemtarve dhe perimtarve të komunës, që të inicojmë një procedur për furnizim të fermerve me foli të zezë dhe me sistemin e ujitjes pik-pik. Normalisht që ka hos në mirë kuptim tena dhe të stafi kërkesa e këtyre fermerve dhe ne ditë më parë kemi bërë thirrje publike që të gjithë të interesuarit të vinë të aplikojnë dhe ne si drejtori i shohum nevojat kërkesat e të njëjtit të interesuar dhe më pastaj ne do të planifikojmë buxhetin e caktuar për ato kërkesa që kanë pas fermerët e komunës sonë dhe do të iniciojmë procedurën e prokurimit që ndonjë operator ekonomik të na furnizojë me foli dhe me sistemin e ujitjes pik-pik dhe pozicionojmë që këtë projekt ta realizojmë edhe viteve në vazhdim pasi që folia e zezë është vetëm një përdorim që dhe nuk mund përdoret për vitet e ardhme dhe synojmë që gjitha kërkesat që i morim nga fermerët e komunës sonë, gjithsesi nga pemtarët dhe perimtarët e komunës, tim shtesin të realizojmë dhe të dalim në ndihmë sa do pak në bazë të mundësive që ka drejtoria dhe buxheti i përcaktuar nga ona e drejtorisë sonë. Bajrami ka treguar se ky sistem është i nevojshëm dhe tejet i domosdoshëm pasi u vetëm që lehtëson punën e fermerve, por edhe ul nevojën për fuqin punëtore. Neve kemi bërë thirrje që të marrim informacionet e sakta për nevojat që kanë fermerët e komunës sonë dhe rëndësia e veçantë është se e ullë fuqin punëtore të nevojshme për zhvillimin e aktivitetit bujësor në teritor të komunës sonë dhe normalisht të sigurojnë torna për familjen dhe për ekonomit familjare që ata i kanë mrena hapsirës komunës së Ferizajt. Afati fundit për aplikim është 22 shtator.